Kancelari Gjerman Olaf Scholz thot se presidenti rus Vladimir Putin i friksohet demokracisë që po përhapet në Rusi. Scholz tha se Putin po përpiqet të ndajë Europën dhe të kthehet në një botë të dominuar nga sferat e ndikimit. Në një intervistë për gazetën Münchner Merkur, kancelari u pyet nëse Putin do të pranonte që Ukraina të afrohej më shumë me Bashkimin Evropian. Presidenti rus duhet të pranojë se ekziston një komunitet i demokracive të bazuara në ligj, në lagjen e tij që po afrohet gjithnjë më shumë së bashku. Ai qartazi ka frikë nga shkëndija e demokracisë që përhapet në vendin e tij, theksoi Scholz. Brukseli ka shprehur mbështetjen për Ukrainën për t'i dhënë statusin kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, por liderët e vendeve të BE-s do të thonë fjalën e fundit në një samit në Bruksel më 23 dhe 24 qershor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.